Dhe ku ka një minister pa tjetër ka dhe një aferë, për t'ja marë fytyrën tjetrit, për t'i në përkëmbur dignitetin dhe për t'i shkatruar reputacionin publik. Nuk jam përgjigjur, me thënë drejtën jam menduar, të rinë këtë detyr apo tiki, të vazhdoj të merë me politika apo dorëzoj mandatin dhe të shpëtoj nga ky linçim, ku faktet janë orekse politike, provat janë interesa mediatike, gjykimet mbi të vërtetën e një individi me përgjegjësi janë paragjykime mbi ngjyrën politike të një personi publik. Jam menduar se ku kam gabuar për të mbajtur mbi kurriz gjithë këtë furi balte. Një gjë dita them me siguri, as kam ushtruar influencën time për të përfituar asgjë nga ato që janë bërë faktet kryera si përfitime, as në fakt nuk kam përfituar asgjë prej tyre, sepse janë thjesht pifje të pavërteta. Dhe sot, si për t'i vënë kapakun një tallje e të madhe me opinionin publik, ku emri im është gjuajtur, pasuar, dribluar si top lecke, diskutohen këtu nga leckat e topit opozitës, sikur po votohet për të më mbajtur në përkëmb apo lëshuar nga këmba, ndërkohë që në fakt sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështjet time gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Jo, sot këtu duhet të votohet për diçka krejt tjetër, që në fakt është shkalla e sovranitetit të parlamentit dhe liria e votës të çdo deputeti. Por gjithsesi, me që te ky absurditet i kthyer në një debat dhe te ky debat i kthyer në një pikë trendi ditës kuvendit, u arrit për shkak të akuzave të ngritura ndaj meje, e me që vendimi i sotëm lidhet prapse prap me mandatin tim, megjithse për mandatin tim gjykata kushtetuese është shprehur një herë, unë nuk do të komentoj për më tej për këtë dhe kolegët le të diskutojnë dhe të vendosin të lirë me vullnetin dhe me votën e tyre. Por ama nuk mund të heshtë sot për fajsin që më është dhënë nga gjykata e shkallës zero në këtë parlament, në tribunat e opozitave të shqepura në qysqi, në ekranet e akuzave të qepura me porosi dhe në portalet e gjobave të vëna me babzi. Sigurisht, më bënd të flasë sot ndo një shprese të lartë përmëndurit, do të ndryshojnë mendim se sjellje jo e jo, por në detyrën, po më detyron, që të mos hesh nevoja që të dëgjohet edhe zërim. Në radh të parë nga ata që më kanë votuar për të pasur privilegjin e kësaj foltoreje, dhe sigurisht, edhe kushdo tjetër që ka interes të dëgjoj se si është tallur deri tani nga akuzatorët dhe përbalësit e mi. Së pari, askush s'do të gjej, qoftë edhe një rast të vetëm, një fjalim, një intervistë, një postim, një fjali apo fjalë të dalë nga goja apo dora ime, jo kundër organeve drejtësisë, po as me ndonjë pikpyetje për misionin, detyrën dhe punën e tyre. Por që në janar të vitit 2023, çështja ime u shqyrtua nga gjykata kushtetuese në themel për më shumë se 8 orë duke administruar provat dhe faktet konkrete, ato realet, jo ato të gjyqeve në ekranet politike dhe mediatike, të atyre që si inkuizitorët e mesjetës, me gojët plot jargë nga preja e radhës, ndezin sharlatanët politike mediatik. Pasi shqyrtoj më shumë se 500 faqe prova materiale nga praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, vendosi ta pushoj me vendim këtë çështje absurde. Së dyti, e gjithë kjo zallamahiku jam bërë unë mishi për top, dhe ku flitet si kur është bërë ndonjë krim i padëgjuar, në fakt ka shkak vetëm njërën prej 1.000 lejet, 1.500, më falni, lejet e dhëna për përdorimin e plazhit nga subjekte turistike që operojnë në bregdetin e Shqipërisë, nga Velipoja në Ksamil. Flitet për toka shtetërore të falura, flitet për investime të bëra fal favoreve qeveritare, flitet për statuset veçanta personale, kur në fakt e gjitha, nga fillimi deri në fund dhe pas një bisht apo zgjatim tjetër të fshet, është një leje për përdorim plazhi nga një sipërmarrje private, pjesë e cilës është edhe bashkëshorti im, i cili është sipërmarrës përpara se të bëhej deputet dhe u rikthye në jetën dhe punën e tij private,
pasi u largua nga detyra e deputetit, si rezultat i faktit thjesht se u njohëm dhe u lidhëm familjarisht pikrisht në rrugën e përbashkët angazhimit politik e nuk mund të vazhdonim të dy këtë angazhim. Pra as unë, as ne, as bashkëshorti im, as nga shteti nuk është dhënë as pak as një status ekskluziv, por tërsisht ligjor si dhjetra e dhjetra si përmarjeve të tjera, si përmarjes ku im shoqë është pjesë me një investim 100% privat dhe të mbështetur në një dokumentacion 100% transparent dhe të verifikushëm pa asnjë vështirësi nëse doni. Nuk është shkelur asnjë ligj dhe nuk është bërë asnjë paligjshmëri apo favorizim i veçantë. Unë nuk jam dhe nuk kam qenë asnjëherë dhe në asnjë rast në konflikt interesi dhe këtë nuk e them vetëm unë, por e thot logjika elementare e gjërave. E ka thënë gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj, e ka thënë edhe ILDKPI. Ky nuk është rasti i parë kur ngrihet një dallgë balte ndaj një deputeti për konfliktin e interesit. Dhe prandaj nuk është e vështirë edhe të gjenden, të hapen dhe të lexohen vendimet e gjykatës kushtetuese për këtë temë, kur nuk ka asnjë rresht ndales për familjarët e deputetëve të merren me biznes, njësoj si çdo kush tjetër në çdo fushë sipërmarrjes. Ku çdo kush është i lirë të sprovohet. Në këtë rast, bashkëshorti im që merret me biznes që prej vitit 1991, pas 33 vjetësh, mendoi të bëjë një investim privat në jug të vendit, të financuar nga investitor privat dhe kredi bankare, jo në tokë të falur nga kryeministri siç bërtasin këta shpifës famkeq, këtu në këtë sallë apo në ekranet e televizorëve, por në trual privat të blerë në mirë besim nga ish pronar privat, si që ndodh krejt rëndom në mira e mira shqit blerje tokash në zonat ku regjistrimi tokës është ende i pa përfunduar për një mi arsyet që dihen. Së fundmi, si rjedhoj e kësaj tolovie, një proceset i mor i spakut ka shkuar në gjykat lidhur me këtë çështje dhe është dhënë dhe se si është dhënë ajo pronë 30 vjet më parë dhe se si është regjistruar X vjet më parë. Edhe në këtë rast, emri im është futur si derrin thes, jo nga hetuesit dhe prokurorët, të cilët janë në lirinë dhe të drejtën e dhe të bëjnë detyrën e tyre deri në fund, pra punën që i takon, por nga linçuesit dhe inkuizatorët që lirinë e tyre për të folur e përdorin për të shkelur me këmbë duar mbi të tjerët duke gënyer, duke fabrikuar, duke akuzuar dhe dënuar çdo që munden, kurdo që munden, kudo që munden. Unë dhe familja ime nuk kemi përfituar asnjë qindarë nga fondet publike, zero. Asnjë centimetër katror trual shtetror, zero. Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Kjo është e vërteta. Dhe dini çfarë është përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak i barabartë me atë të investitorit strategjik të ashtuquar të rritë që thoni ju. Bardhi, po bontani, pra, bolset e prua. Përfitimi që në çdo rast, ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëftë, pas gjithë kësaj baltet pa merituar që solin jetën tonë, por kompanis e cila në një të ardhme do të menaxhoj aktivitetin. Vetëm e drejta për tu trajtuar me prioritet për lidhjen e njërës prej 1500 kontratave të përvitshmet që rasë për si përfaqen e plazhit për para hotelit. Pra, a lejohet potencialisht kur të kryet investimi, kur të lidhet kontrata që mund mos ndodhi kur, të vërë apo mos vërë shezlonët në plazh. Ky është diskutimi sot. Jam e bindur që gjysma e sallës me këtë interpretim ligjor është e papajtueshmërisë mandatit. Dhe e theksoj për të drejtën e plazhit për klientët e hotelit, jo të përfitimit nga plazhi pa pasur hotel fare, siç edhe ndodh ligjërisht në çdo pjesë segmentit bregdetar. Dhe jo tani, po kur të realizohet investimi që s'është realizuar, kur të lidhet kontrata me të njëjtat kushte e tarifa si gjithë tjerat, që nuk është lidhur, njësoj siç i takon nga ligji i turizmit pa pasur fare status investitorit të asistuar apo status investitorit strategjik. Pra gjithë kjo zallamahi, nëse duhet apo s'duhet të vërë shezlonët në plazh kur investimit ketë përfunduar. Tani, besoj se ka gjë e dini, të paktën juristët në këtë sallë,
Deti dhe plazhet janë pasuri kombëtare dhe shtetërore të papërfitueshme nga askush dhe mundet vetëm të përdoren, ashtu siç përdoret çdo pronë publike, edhe rrugët ku ju ecni për të ardhur në punë edhe për të përfituar për familjet tuaja. Tu thuash njerëzve që Olta Gjatshka ju mori plazhin, do të thotë të tallesh me ta, do të thotë të tallesh me statusin e deputetit, të opinionistit, të kronistit apo edhe thjesht të homo sapiensit. E marr me mend që duhet ketë plot nga ata që po më dëgjojnë, edhe që pas gjithë hatave, gjëmave e bëmave që kanë dëgjuar, e kanë të vështirë në mos të pamundur ta besojnë se kaq është kjo histori. Një furtunë në gotën e rakis politike të atyre që pasi u dejën nga pushteti, pasi vran njerëz e shkatruan prona shtetërore, zaptuan prona private e përfituan, çfarë nuk përfituan, sot janë në fazën e tërbimit nga dalja e rakis. Ka që është kjo histori, fatkeqësisht edhe fatmirësisht. Të lutem mu drejtohet si që duhet, jo zonja Eralda, pa tjetër. O zoti... Zonja Bano, hapni mikrofon. Okej. Zonja Gjatshka është paradoksale. Zonja Gjatshka është paradoksale në fakt. Ti thuash turp. Ti o gazi një moment. Zonja Gjatshka është paradoksale në fakt. Ti thuash që është turp, ai që e denoncon vjedhjen dhe ju që vjedhni nuk që nga turp. Është e turpshme. Është e turpshme tjetër që e vërteta është që të gjithë investitorit strategjik nuk ka asnjë që ka tokat e veta në jug që të jetë bërë investitor strategjik, po janë bërë ata që janë të lidhur me pushtetin. Kaq kisha unë. Faleminderit. Fjala për zonjën. Po, bardhi për procedurë, vetëm përmbajo procedurë. Faleminderit shumë zonja kryetare. Në fakt po ti përmbanin procedurës dikujt që kishte ardhur për të bërë avokatin e akuzave që i kanë ngritur SPAK-u dhe jo opozita, nuk do i kisha lënë 3 minuta më shumë nga koha e deputetëve, se nuk ka status veçantë, si rregull nuk do të ishte fare deputete. S'dyti, nuk ka asnjë pretendim jashtë atyre që ka thënë opozita që nuk janë konfirmuar nga prokuroria. Rezulton që në pronën që Edi Rama i ka dhënë bashortit të zonjës që bëri avokaten këtu, janë 11.000 metër katror pronë publike që janë grabitur me letrat falsifikuara. Dhe pasi i kanë falsifikuar letrat për 5 ditë, kanë kaluar në pronësi prona publike të bashortit dhe të zonjës. Do dalë të procedura. Po dipra të procedura. A do më japë shkohën time të dalë të procedura, po do të thematë që doni ju? Së dyti zonja kryetare, nëse zonja pretendon që gjithçka ka thënë opozita nuk qëndron, të fshihet dhe nuk shkon gjykatën kushtetuese. Pse është lidhur pas patallonave të Edi Ramës dhe nuk shkon në gjykatën kushtetuese? Kaq po kërkojmë ne që çështja të shqyrtohet nga drejtësia. Pse fshihet nga drejtësia? Nga drejtësia zakonisht fshihen kriminalët, nga drejtësia fshihen hajdutët. Nga drejtësia nuk fshihet dikush. Nuk është procedurën që ka të vërtetën, zoti Bardhi, të drejtën e fjalës. Jo. Jo, mbaroj. Ju lutem, zonja Gjatshka, nuk ju përmendi njeri juve. Për procedurë, po, qoftë se flisnim për procedurën, do ju heq fjalën. Zonja kryetare, për procedurë do flas. Është e dyta herë, edhe në herën e kaluar, edhe sot u përdorën fjalë të pahishme në këtë parlament. Në rastin e parë, ministri i drejtësisë akuzoi, pyu një deputet me fjalën shpirtëzi, dhe sot një deputete, zonjë, qoftë dhe në ditë vështirë, si që është zonja Gjatshka, i thot kolegeve të vetat opozitës të palecke. Unë kërkoj nga këshilli i etikës, komisioni i etikës, të marë parasysh edhe këto dy shpreje të thënë në të dyja rastet. Dhe kam një vërejtje të vogël për zonjën Gjatshka. Në fakt, zonja Gjatshka, mandati juaj është hequr, po këta ju sjellin ju e rrotull, për të justifikuar dhe mekse po bëjmë punën e tyre. Në fakt, kështu është kur e fillon me mjaft, zonja Gjatshka, edhe vjen rrotull dhe thatë thonë akoma nuk është mjaft. Faleminderit.
Replika zonja Gjaçka, tash i replikë se përmendët një qeter. Tani, replike dhe procedurë, nuk besoj se jemi mbledhur këtu për të shqyrtuar shpifjet edhe akuzat e pavërteta që hidhen në adrestime. E para, kryeministri nuk shpërndan prona. E dyta, si lido që e nje sa do pak që adhe në Shqipë. E di që AMTP-t, vendimet e kthim kompensimit pronave, vendimet e gjykatave, vendosen mbi një hartë e cila nuk është regjistruar si shtetërore, zoti Bardhi. Sepse, po pa tjetër që i di këto gjëra, pa tjetër, kështu është kur nuk i di edhe i akuzon gjëra, akuzon njerëzit për gjëra nuk ka ndodhur. Sepse në vënd, në rast se, shteti do të shpronsonte si në vitin 1946, nuk do të ishim këtu ku jemi sot. Pra ndaj në zonat pa menaxhuara, zoti Bardhi, kështu në të tillë hartë ajornohen pronat e njerëzve, të cilat i kanë me AMTP, i kanë me vendime gjykatash, i kanë me kthim kompensim pronash edhe me gjitha format e tjera. Dhe vetëm basi ajornohen si përfaqet edhe hartat e këtyre vëndeve të pamenaxhuara, si që është edhe një mara, vetëm atë regjistrohet prona shtetë. Pra ndaj mos abuzo, mos gënje, mos shpif, nuk është ndignitetin tënë se je dhe jurist, dhe jam e bindur ti këto gjëra i di më mirë se unë, por ke ardhur këtu me ngjyrat e partisë tënde politike, ke ardhur këtu me interesat e vogla të ditës për të bërë inkuizitorin e madh. Nuk të shkon, nuk është ndignitetin tënd. Zoti, po s'ka replik mbi replik. Zonja, po zonja Gjaçka bëri replik. Ju tash i doni të bëri replik? Jo, s'ka replik mbi replik, e dini. Zoti Sula për procedurë kërkoni fjalë. Po nuk ka replik mbi replik o zoti Bardhi. Jo, se mori për procedure, mori fjallën për replik. Vetëm 2 minuta kohë i dham për replik. Jo, s'ka replik mbi replik. Po nuk ka replik mbi replik. Jo, nuk ka replik mbi replik. E mori fjallën për replik, zonja Gjaçka. Zoti Sula ka radhën. Paroj. Të lutem, zonja Gjaçka mori fjalën për replikë. Po pra, mirë, kërkoj fjallën për procedur, që ta marrësh për procedur. Jo, për replik nuk e merë do, se nuk ka replik mirë replik. Shikon, e kuptoj që ju gjithë jeni shëndru në Qesharak, sepse nga halli malë që u ka zënë, se nuk e doni ta dorëzoni një deputete për para drejtësisë, nuk dini asë që bëni, asë që farë flisni. E nderuar zonjë, asë kush asë ka shpifur, asë ka gënyër. Ne kemi bërë një mocion bazuar në kushtetut dhe në ligjë. A mund në japësh, po kam shkuar në gjukatë kushtetuse, dhe gjukata kushtetuse në ka thënë të gjithve, ollë të gjatë shkën, duhet të dorëzoni pranë gjukatës kushtetuse, dhe ne këto po themi, ju vezojnë, sa ko besoni në drejtsin tuaj, a mund në thoni pse fshieni pas votës e Edi Ramës, hajde shkojmë në gjukatë kushtetuse, ju keni një platform të mbroni të drejtën tuaj, ne kemi një platform që ju të na akuzoni për shpifje dhe ta vendosë gjukata kushtetuse. Pse fshieni ju nga drejtsia, ju që keni luftuar kaq shumë për reformën drejtsi, ju që keni dashur kaq shumë reformimin e gjukatës kushtetuse, pse keni frikë të shkojmë gjukatë kushtetuse? E ka thënë gjukata kushtetuse, e bardha, e zeza në të bardhë. Mandatin dhe papajtushmërin e mandatit e shqyrton vetëm gjukata kushtetuse. Ka që përkërkojmë ne? Ne asë nuk fusim, e shikon si gënjen ti? Ti gënjen nga frika zonjë.
Ti gënjen sepse nuk don që gjykata kushtetuese të shqyrtoj papajtueshmërinë e mandatit tënd, sepse e di që mandatin e ke antikushtetues, e ke të palishëm. Por ditën që ky kuvend, për hatrin tënd, edhe të bashortit tënd, investitor strategjik, gris vendimet e gjykatës kushtetuese dhe i hell në kosh, t'jeni sigur që ky nuk është më kuvendi i Republikës Shqipërisë, ky është katundi personal i Edi Ramës, Olsi Ramës, Artan Gaçit dhe Olta Gjaçkës. Zoti Sula, vetëm ju lutem procedurës, mos ju vej keq kur ndërpres fjalën. Por vetëm më referoj ju procedurës. Për procedurë? Po pra, kërkove për procedurë fjalën. Për procedurë? Po pra, edhe unë. Më lëri këto tash se nuk të shkojnë një goxha burr tash i bën si. Qetëso, se për ty e kam procedurën. Aktor filmash aty. Për ty e kam si se respektoj procedurën. Është dhe i bukur. Zonja kryetare. Zonja kryetare nderuar. Kemi një ekran këtu përpara. Komisioni etikës po. Lutem të mbarojt lutem. Sot projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarëve me autobus, marrëveshja interbus. Unë nuk di që autobusi kalon ke rëra detit jon. Nuk di që kalon autobusi aty. Tregoja edhe zonjës Bano që foli me para. Lutem, për këtë çështje. Nuk më intereson mua emri. Po. Më intereson ti je aty. Për sa kohë ti e shkel procedurën, nuk respekton rregulloren. Kjo është turpshë, s'është se sot me të kam thënë tjetër. Atëre mirë, dakord. Lutem, jam pas më ndërprit më fjalën tim, le minuta, kush je ti? Pikëre aty për atë. Atë shizo turp. Të lutem, zonjë kryetare. Po më serioze, kam respektuar gjithmonë dhe kam respekt si person, të kam thonë. Po si kryetare e kuvendi, dhe shumë për dyshuruar. Sinqerisht. Dalin këtu, unë nuk kam dalë njërë kur, dhe kam parlament qënë a 2005, të dalë të flasë për tem tjetër. Tu flitë për autobusin, ti delë për pranët e himarës. Që të gjipë, ku kemi arritur? E kuptore ku jemi? Tani, me që kishe me rakun të përpunën e procedurët dhe gjukatë kështetuse, dy fjalë. Të lutem. Nuk e thot as opozita, as dashsula, as gazet bardhe, as tjeri. E thot kryetare e gjykatë kushtetuse, madje në Washington, ke zëri Amerikës sot, nuk mund ta konceptoj në një shtet demokratik, në një shtet ligjor, që vendimi i gjykatë kushtetuse ta majë kryetare e kuvendit në sertar, një vit të tre muaj. Dakor, tashi, nuk kam as gjë personale për njëri. Kush rregulloria tashi? Kush e rregulloria? Kush rregulloria ke fjala juaj? Çfarë procedure po flisni? Një herë që lën çdo njeri pra, që dalin klasë me para. Atëherë kemi asaj të parë. Dhe gjithashtu ti zonja kryetare, ju zonja kryetare, keni shkelur rregulloren, kushtetutën dhe çdo ligj i këtij vendi që mani një vendim gjykatë kushtetuese. Dakor. Vendimi gjykatë kushtetuese është kushtetuta. Nuk rrit dot sertarin ta sot ti edhe unë. Zoti Xhaferaj. Pastaj ju lutem mos bëjtë të njëjtën vërejtje edhe juve zoti Xhaferaj. Zonja kryetare, faleminderit. Unë ndoqja me kujdes zonjën Gjaçka. Ju lutem procedurën. Thjesht procedurë, lutem. E kuptoj pozitën e saj të vështirë. Tash ndoqja me kujdes, po nuk ka kurfar justifikimi fjalori përdori në adresë të opozitës si të tërë. Nuk kam ndërmend të flas edhe në këtë procedurë të shkurtër as në rolin e prokurorisë, as në rolin e antarë gjykatës kushtetuese, po si deputet i opozitës i them që rasti i saj është shumë flagrant. Ligji për investimet strategjike është përdorur si instrument për të përfituar familjarët e saj. Kaq e thjeshtë është historia dhe këtë nuk ka opozitë që nuk e kërkon. Faleminderit. Zonja, po zoti Sheaj. Ju lutem zoti Sheaj procedurës. Kjo çështja, kjo përplasja këtu. Daloni kohën, ju lutem. Ka mundësi tani të dëgjojmë zotin Sheaj që do flasi për procedurë dhe ju lutem zotin Sheaj, mos ja ndërpres fjalën. Po. Tani kjo shfaqja këtu është realisht e neveritshme. E vërteta është që mandati i Gjaçkës shpëtoi në gjykatën kushtetuese, sepse grupi i atërshëm i Lulzim Bashës për një kërkesë për ta rikthyer në parlament. Edhe është bërë me qëllim për ta shpëtuar Olta Gjaçkën. Dhe kjo përplasja tani është qesharake dhe tallje. Olta Gjaçka ka vjedhur, duhet ta kishte humbur mandatin. Ndërpres fjalën. Por loja jo, nuk ta ndërpresësh.
Po pa tjetër të ndërpres fjallën. Zonja Kryemadhi, fjalla për ju. Zonja Kryemadhi, fjala për ju. O, zonja Kryemadhi, ju lutem. Ja. Në fakt, më vjen shumë keq, si grua që ne grat nga njëherë bëhemi mish për top për burrat, po karma is a bitch, Olta. Dhe ç'të mbjellim do të korrim. Sot, pas 34 vitesh, ne gjendemi akoma në një status quo të një regjimi hibrid politik. Gjysmë demokratik, ku vazhdojmë të jemi jo vetëm në një ekonomi informale, por jemi edhe në një politik informale. Demokratizimi nuk ka më ritme për kundrazi, po kthehet mbrapa, e cila është në një gjendje politike të sëmurë në këndvështrimin tim. Dikur krahasoheshi me Armenin, Bosnjen, Malin e Zi, për shkak të deficiencave që kishim në demokraci, por sot ato na kanë lënë mbrapa, dhe kanë ecur shumë më përpara se ne. Dhe ne nga një vend hibrid, tashmë po shkojmë drejt një vendi autoritar. Ku kemi zgjedhje jo demokratike, kemi struktura gjysmë demokratike, të cilat nuk thonë gjë tjetër, vetëm në ndërtimin e një sistemi autoritar. Mungesa e sundimit të ligjit. Një sistem qeverisës ku legjislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori nuk funksionojnë në mënyrë të pavarur, por përkundrazi me regji. Ku për hirë së vërtetës dhe kolegja jon Olta Gjaçka, sot është pjesë e regjisë. Sepse, i nevojitet mazhorancës, ushqim për opinionin publik, që të largohet vëmendja nga inceneratorët, nga fondet e IPARD-it, nga shumë projekte të tjera të cilat nuk janë pjesët dukshme për qytetarët, nga pastrimi i parave e të tjera me radhë. Ju rikujtoj kolegun Fatmir Xhafa para disa vitesh për videon që ju dha Lulzim Bashës për të larguar ministrin e brendshëm të asaj kohe, sepse bënte hije qeverisë. Ju kujtoj televizionet kombëtare të cilat paguhen me paratë e inceneratorëve, me bordero të parë dhe me bordero të dytë, me blerje dhe shitje të bizneseve, të pronarve të televizionëve, të cilët ngrejnë tuj në gotë për njerëz të cilët janë kundër e Erjon Veliajt dhe për të hapur procese shantazhuese midis vetë grupimit që kanë me njëri tjetrin. Me një korrupsion galopant të një shoqërie në cilën e jetojmë, normal, me një shoqëri civile të dobët për të mos të kapur, do të kemi problem për të ardhur sot në këtë që jemi. Elitat e shëshkuarës dhe të së ardhmes, më thënë të drejton, të cilat nuk mund të shmangë dot veten time, edhe për atë periudhë kohë në cilën kam kaluar, vazhdojmë të jemi informal edhe në punën që bëjmë. Sepse vazhdojmë të kemi një politik informale. Edhe sot, ajo që ne shpërndajmë sot, ne nuk kemi një vizion të qartë për të rinjtën. Ne nuk kemi një vizion të qartë për shpopullimin. Ne nuk kemi një vizion të qartë cila do të jetë ekonomia shqiptare në të ardhmen për këtë vend të vogël që kemi, si do të zhvillojmë ekonominë, si do të kthejmë të rinjtë shqiptar
në Shqipëri, në kushtet e zhvillimit të një situate ekonomike edhe teknologjike, sepse do të ketë me qindra dhe mira profesionet të cilat nuk do të ekzistojnë më, për shkak të inteligjencës artificiale, ku sistemi ynë arsimor, për irë së vërtetës, është shumë i prapambetur në kushtet e tregut të punës, por edhe në kushtet e tregut të zhvillimit të ekonomisë rajonal. Rinia jon ka humbur vrullin dhe është mjaft skeptike për të ardhmen. Sot është e vështirë të gjesh të rinj që duan të përfshihen në politikë. Edhe nëse duam të krijojmë një elitë të re politike, sot ne nuk kemi gjë tjetër. Kemi të rinj që duan të bëhen prokuror, sepse përveç se kanë pagesa, mund të përdorin pozicionin e tyre për shantazh. Kemi të rinj që duan të bëhen gjyqtar, të cilët do të jenë ata që do të marrin dhe do të vendosin fatet e të tjerëve pa dinjitet dhe pa integritet. Kemi të rinj që duan të bëhen ministra. Mu s'kam drejt flas faktikisht se forca ime politike ka bërë gjithmonë ministra të rinj, të cilët kanë frikë ose nuk duan të marrin përgjegjësi personale, por duan ta marrin kolektive, dhe të gjitha kështu me radhë. Ajo që unë dua të theksoj, dhe që është sot një nga problemet e mëdha që ne kemi, është që ne me fasadë dhe projekt ligje, fotografi dhe fjalë, kemi numër njësha. Nuk na e kalon njëri. Dhe për këtë kam erit kryeministri, nuk jam mohojmë dot, sepse përveç se është gastori numër një dhe entertainment që ju kryon të gjithë të huajve, dhe kur vinë në Shqipëri, vinë për të kaluar ta orë të këndshme pushimi, apo relaksimi, në drejtimin tjetër, ne kemi problemet të tjera shumë të mdhaja. Është që sharake kur të gjonë që 70% e institucionëve shqiptare përgjigjen me ndërhyrjen e komisionerit. Unë mund kemë bëzuar disa shkresa për kryetarën e bashkisë Rion Veliaj në lidhje me inceneratorët dhe kam zero përgjigje prej ti. Dhe në fakt, asë një kërkes informacioni nuk shkyër të pun, asë në kuvënd, edhe pse është bërë shkyër. Mendoni, kur nuk i kthejmë përgjigje deputetit, do t'ju kthejmë përgjigje qytetarëve. Të nderuar kolegë, projekt ligji për autobuzët është një gjë shumë e mirë, sepse faktikisht Shqipëria do t'jetë një vend atraktiv për turizmin, për të parë se si pastrojmë paratë, për të parë se si një vend që aspiron për integrimin evropian hyen në një vend autoritar, dhe është një që shumë e mirë për cilën edhe ekonomia shqiptare ka, por një nga problemet të mëdhaja që ka turizmi shqiptar sot, është kush do punoj. Sepse nuk ka më të rinj, të reja, që të punoj. Por problemi më i madh do tjetë që të gjitha këto gradacelat e mëdhaja nga 60 kate do të ngelen bosh, sepse nuk ka birë nëne që t'i blej, sepse të gjithë hikin dhe nuk duan të kthehen më. Faleminderit. Fjala për zotin Flamur Noka. Nuk është. Fjala për zotin Lefter Gështenja. Përgatitet Tina Zhupa, që njoftojmë përpara mos. Faleminderit. Nderuar qytetarë shqiptar, motra dhe vëllezër. Marrëveshja për cilën ne diskutojmë sot, Interbus për transportin ndërkombëtar të udhëtarëve, është një marrëveshje ndërkombëtare e cila për mua është e vonuar, gjithsesi është një marrëveshje që duhet të mbështetet, duhet të votuar. Ajo që do të thosha, prej më shumë se 2 vitesh në këtë parlament, kam zgjedhur të flas për hallet dhe problemet e qytetarëve që unë përfaqësoj. Jam munduar që zërin tim në këtë parlament të angrej për gjendjen e shqiptarëve thjesht. Gjatë kësaj kohe kam qenë në bimësi në qargun që përfaqësoj në qargun e Elbasanit, konkretisht në Elbasan për një zeli brasht. Duhet ju informoj për të disatën herë se situata në zonat rurale nuk është vetëm e mjerueshme, por është katastrofë. Me keqardhje them pasi është trishtuese. Popullimi i vendit tashmë është një realitet i hidhur, tashmë i pranuar edhe nga ju, për
përfaqësuese majorancës. Për 2 vjet kam shkelur dhe kam prekur nga afër problematikat e shumta që kanë të gjitha fshatrat e qarkut Elbasanit, të cilën ndodhen në një situatë mjerueshme. Sot në këtë qark, fal natyrës mrekullueshme, ka fshatra të gjelbruar, por fal kësaj keqëqeverisje ata janë të bratisur dhe të rënuara. Kjo qeveri, besoj gjithë dhe kujtohet para disa vitesh, ka shpallur 100 fshatra turistik. Konkretisht, rajonit t'ju referohem për qarkun Elbasanit. Krushic, fshat fantastik. Gjinari, po ashtu. Tërmenji, po ashtu. Teferani, po ashtu. Totira, po ashtu. Pajova, po. Tebleva, po. Darda, po. Raqa Skënderbej, po. Të nderuar përfaqësues majorancës, më thoni, në cilin nga këto fshatra turistik, kjo majorancë ka investuar për përmirësimin e infrastrukturës apo të zona urbane dhe reinvestimin në këtë drejtim. Mjafton t'i referohem konkretisht Kurshtutës, ku pretendohet që do të jetë një fshat turistik. Sot, edhe pse shumë afër Kurshtutës së Blevës janë burimet e ujit, sot ky fshat nuk ka ujë pishëm, ka infrastrukturë, mungesa investime është disaster. Popullimi i vendit në mënyrë të veçantë, i fshatra është një fenomen mbarkombëtar. Besoj që është një ndjesi e keqe, individuale dhe familjare për secilin prej nesh. Peshherë them me drejt, që ikin pasi nuk shohin asnjë mundësi për të qëndruar dhe jetuar në fshat këta njerëz. Mungesa e investimeve në infrastrukturë rrugore, ujësielca, në furnizim me energji, në kanale vadice, në shkolla, në shëndetësi, apo mungesa e mbështetjes financiare, bëri që këto banorë të ikin e të mos e kthejnë në kokën pas. Pyetja ime që e kam bërë disa herë, po do ta përsëris. Për ju përfaqësues qeverisë është, ku po e çoni këtë vend? Pasi shqiptarët po largohen. Tashmë është bërë e modës që të rinjt, apo mbushin 14 vjeç, largohen drejt Francës, apo drejt vendeve tjera europiane për të fituar nga leje qëndrimet në këto vende. A ju shqetëson? A ju shqetëson ju përfaqësues të majorancës ky fakt? Jesi mendoj që qeveritë duhet të kthejnë sytë dhe kujdesin nga njerëzit duan të rikthehen në fshat. Unë ua them me bindje se shumica e fshatra në qarkun e Elbasanit pothuajse janë duke ushuar, duke braktisur. Sot në fshat nuk ka më rini, por ka vetëm pleqëri. Sot nuk ka asnjë strategji të qartë për 11 vitesh qeverisje nga kjo majorancë për zhvillimin e zonave rurale. Një plan të qartë me politika nxitëse që secili të ketë mundësi të ndërtojë apo rindërtojë shtëpitë e tij në fshat. A mundet kjo? Patjetër që po. Një mënyrë shumë e thjeshtë do të ishte kreditimi me zero interes i këtyre njerëzve që kanë vullnet dhe dëshirë të rikthehen në trojet e tyre. Si fillim, do të ishte asfaltimi i rrugëve të gjitha akseve, ku edhe një kolegu im i majorancës para një viti në Mosgaboj e ka thënë, lidhja e akseve kombëtare me ish njësit me ish komunat apo njësit administrative, do të ishte hapi i parë. Bërja të gjitha rrugëve të kalueshme, rrugëve rurale, të bërë me çakullim deri në nivel stabilizanti dhe mirëmbajtja e tyre do të ishte një kusht për bashkitë. E kam thënë dhe do ta përsëris që rruga që ka zgjedhur kjo qeveri, kjo majorancë është rruga e gabuar, pasi ajo ka zgjedhur më mirë të menaxhoj apo të blej votat e qytetarëve sesa të ndihmoj ato në mënyrë të përhershme me projekte për zhvillimin e zonave rurale. Popullimi i vendit, të nderuar kolegë, është kriza më e madhe sot që ka pllakosur Shqipërinë. Unë jam besimplot se gjendja do të ndryshojë. Unë shpresoj dhe besoj fort se shqiptarët kanë kurajën të ngrihen kundër kësaj të keqe për një të ardhmen më të mirë. Zoti na ndihmoft. Zoti ndihmoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit. Fjala për zonjën Nina Zhupa, përgatitet zonja Flutura Açka. Po, për më fal, ndjes, për ka kërkuar fjallën zëvën skrip. Me qënë se pyeti para folësi, qëfar mendon qeveria apo majoranca për të ardhmen, për investimet dhe gjithë shka tjetër, unë jam shumë e sigur që Zoti Gështenja është një deputet që informohet për gjithë shka bën qeveria dhe gjithë shka planifikon majoranca për të ardhmen. I referohet rrugëve rurale që ka pasur mundësinë dhe vetë kontribojnë këtë fush, por nuk ja ka dalë dhe nuk ka mundur. Ndërkohë që unë po i bëj me dije atij, kështu që te ai
pastaj me radhën e ti mund t'ja shpreh këtë komunitetit kur e viziton, që Fondi Shqiptar i Zhvillimit, për të mos ju referuar thjesht bashkive që bëjnë detyrën e tyre dhe sigurisht me të gjithë problematikat që pushteti vendor ka, pasi të gjithë këtu e njohim se si është çështja mbledhja e taksave, a funksionon në të gjitha bashkitë njësoj, por unë po i referohem asaj që bën qeveria, pra që ka të bëj me iniciativat e Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe të gjithë programeve të zhvillimit rural që ky fond ka. Referohuni të gjithë plan buxhetit dhe buxhetit të kaluar për 2024-ën të Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe do të shikoni që është ngritur një institucion i brëndshëm i këtij fondi që ka të bëjë me ndërtimin e rrugëve rurale, të cilat nuk plotësojnë kushtet për të qenë rrugë rurale me investim të parametrave të kategorive C apo të kategorive të rrugëve rurale. Për këtë do të zhvillohet një projekt i tërë që quhen Rrugët e Bardha. Rrugët e bardha do të jenë ato që do të mbulojnë të gjitha nevojat territoriale për rrugët të cilat lidhin njësitë administrative. Dhe ju për këtë jeni të informuar. Megjithatë, dilni këtu dhe vazhdoni dhe bëni këtë pyetje çfarë mendon qeveria. Unë nuk mendoj që infrastruktura rrugore shqiptare ka qenë ndonjëherë në nivelet që është sot. Për sa i përket të gjithë investimeve që vijnë tek autostradat e kategorisë A dhe deri tek rrugët rurale që po ju them edhe ato të cilat nuk plotësojnë kushtet për shkak të çatrave, të cilat duhet lidhen dhe nuk ka banor për të justifikuar një investim të mirëfillt, do të përfshihen në projektin e rrugëve të bardha për të mos lënë asnjë skaj të Shqipërisë të pa aksesueshëm. Jo përsa i përket kësaj pyetje. Përsa i përket çështjes së emigrimit, i dashur koleg, nuk është arritje e opozitës që dali këtu të identifikojë nëse ka lëvizje demografike. Kjo është çështje e shqiptarëve. Nuk është as e lidhur me qeverinë, siç e thoni ju, pavarësisht se e dini shumë mirë. Ka një lëvizje demografike ndërkombëtare mbar botërore post-pandemike dhe merrni dhe lexoni se si po lëvizin flukset e profesioneve të ndryshme nga Italia mjekët drejt Amerikës apo nga vende të tjera drejt Gjermanisë, kështu po ndodh edhe në këto momente në Shqipëri. Është shqetësuese, patjetër është shqetësuese dhe dajnë e kemi hapur një debat të gjerë publik, duke diskutuar me grupet e interesit se cilat incentiva duhen aplikuar për të mbajtur këta njerëz këtu. Dhe ju jeni ndjeni që qeveria shqiptare e ka aplikuar vitin e kaluar dhe do të vazhdoj dhe gjatë këti viti që të ofroj kredite buta për një sër profesiones, si që janë policët, ushtarakët, infermierët, mësuesit, madje edhe veterinerët. Kështu që unë e kuptoj që ti do bësh punën tënde, e kuptoj që do dalësh të bësh demagogji, ashtu si që mendon ti, por nuk mundet të bëni sikur nuk keni dëgjuar dhe nuk e dini se çfarë po bën qeveria në zonat veriore sot që flasim, çfarë po bën qeveria në zonat verilindore apo edhe në zonat jugore siç është Konispoli dhe vende të tjera ku padyshim për ne është e rëndësishme fuqia punëtore. Se si do të zgjidhet çështja e turizmit ashtu siç e zgjidhin fqinjët tan në Greqi, ashtu siç e zgjidhin turqit, të cilët janë një nga industritë më të fuqishme të turizmit, edhe ne po ngrem kapacitetet tona, po ngrem shkollat profesionale, pa tjetër do të lejohet edhe hyrja e punojnësve të huaj, si që bën e gjithë Europa dhe si që bën gjithë bota. Kështu që juve nuk mund dilni këtu dhe të thoni çfarë qëndrimi ka qeveria. Ky është qëndrimi i qeverisë, por nuk është qëndrim ky. Ky është plan, është program zhvillues. Dhe se si e zhvillojmë në vendin, flasim vetë shifrat e rritjes ekonomike, të konsolidimit financiar të këtij vendi, të cilin ju e dini shumë mirë se si e morëm në 2013-ën dhe se si është sot. Kështu që këto pyetjet retorike që dilni dhe i bëni këtu, vazhdoni t'i bëni, por mos bëni sikur nuk e dini se si është e vërteta. Ka për zonjën Ina Zhupa, gatitet zonja Flutur Açka. Faleminderit, kryetare.
Sot në fakt në rendin e ditës ka shumë çështje për cilat do të ishte e udhës që të kishte diskutim, dhe që të gjithë anëtarët e parlamentit, nga opozita dhe nga majoranca të flisnin. Siç ishte raporti i Këshillit Integrimit, siç është mandati i zonjës Gjaçka, apo siç është komisioni për persekutimin e medias. Të gjitha këto çështje në fakt janë çështje që i keni vendosur pa diskutime, pa debate, por në fakt janë çështje themelore për cilat trajton ky kuvend sot. Marrveshjet në planin politik nuk janë betejë as të opozitës, as betejë që lidhen me interesin publik, sepse parimisht marrveshjet kanë qenë gjithmonë diskutime ku palët kanë gjetur një konsensus. Sot, ky parlament ka përballë një majorancë që për herë të parë ka pranuar me zë dhe figurë, ndryshe nga çdo ishte ish kryetari grupit Tavlan Balla, që ju nuk komentoni vendimet e gjykatës dhe vetëm i zbatoni ato, sot kemi të kundërtë. Ju i keni komentuar gjatë e gjërë vendimet e gjykatës kushtetuese në konferencën e kryetarëve, i keni komentuar më pas në Këshillin e mandateve dhe vini këtu që mos ti zbatoni vendimet e gjykatës kushtetuese. Për herë të parë ju vendosni që të bëheni mburoj dhe ndaj vendimeve që do të marri gjykata kushtetuese. E keni provuar me vendime të cilat ishin të prokurorisë, i bët mburojnë në atë kohë Sajmir Tahirit, por nuk e mbrojtët dot gjatë, e mbrojtët në mënyrë të përkohshme. Sot mos u bëni mburoj e Olta Gjaçkës që më pas të jeni detyruar të mblidheni për t'i hequr mandatin Olta Gjaçkës. Sepse për atë pronë, të Olta Gjaçkës sot është në burg Jorgo Goro, dhe nuk mund të thoni që nuk ka çështje, dhe nuk ka çështje penale. Nuk jeni as ju, as ne që e vendosim për mandatin e Olta Gjaçkës. Ne kemi qëndrimin ton, ju keni qëndrimin tuaj politik. Por aman kemi detyrimin të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese për t'ia dërguar asaj dhe t'a vendosi ajo, nëse i takon të ambaj zonja Gjaçka mandatin, apo duhet t'a dorëzoj se në fakt ka përfituar nga shteti. Në konflikt pastër interesi duke qenë ministre, dhe duke marrë pjesë në ato mbledhje ku jepe vetes saj statusi investitore strategjike pas shortit saj përkatësisht. Pra një standard i ri, që në fakt duhet ishte një standard që një majorancë nuk duhet ta përkrahnte të kur. Gjykata kushtetuese flet, merr vendim, thot ju duhet na i përcjellni neve, dhe ne atë duhet bëjmë sot. Ta përcjellim në gjykatën kushtetuese, me dy raportet, me raportin tuaj dhe me raportin tonë, dhe është gjykata kushtetuese më pas që vendosë për mandatin. Ne nuk vendosim dot për njëri tjetrin, për mandatet tona, apo të kolegëve tanë, apo të kundërshtarve tanë. E vendosë vetëm gjykata kushtetuese e Republikës Shqipërisë. Folët gjatë e gjërë për Bashkimin Evropian, edhe folët gjatë e gjërë edhe për çështjen e dërhyrjes influencave të huaja në Shqipëri. Dhe e përdorët këtë sebeb, e përdoret një problem real për të krijuar zgjidhje artificiale. Ju sot praktikisht doni të kaloni me një projekt vendim, një komision i cili do të bëj survejimin, përgjimin, auditimin e medias në Shqipëri. Ndërkohë që pushtetet në këtë vend janë të ndara. Ne jemi pushteti legislativ dhe pushteti katërt, pushteti medias, nuk mund të jetë kurrësi në varësinë tonë. Për aq sa na takon brenda ligjit, ne kemi Komisionin e Medias. Dhe për aq sa na takon brenda ligjit, ne mund të mbikëqyrim nëpërmjet AMA-s dhe nëpërmjet instrumentave të tjera. Por ne kurrësi nuk mund të krijojmë një zgjidhje që nuk është zgjidhje siç e kanë parametrat e vendeve perëndimore apo parametrat amerikane, por është thjesht një metodë e veriste në fakt për të futur ligjin e spionazhit, ligjin e agitacion propagandës dhe vijanin në fakt emrin komisionit, komisioni 55, në kujtim të nenit 55 për agitacion dhe propagandë. Se çfarë tagra ka një deputet
që të marrin në referencë median, unë nuk e di. Se çfarë kompetenca ka një deputet që të marrin në referencë, se çfarë boton të sakt apo të pasakt media, unë prap këtë nuk e di. Se nuk ekziston një gjë e tillë. Në Bashkimin Evropian, zgjidhjet janë nëpërmjet shoqatave të gazetarëve. Zgjidhjet janë nëpërmjet shoqërisë civile. Zgjidhjet janë nëpërmjet asaj që quhet forcimi i qytetarëve, që qytetarët vetë të identifikojnë dhe të sinjalizojnë lajmet e rreme në agjensitë përkatëse. Zgjidhjet në Bashkimin Evropian janë zgjidhje nga poshtë lart. Nuk janë zgjidhje nga lart poshtë, ku ju vendosni diktatin këtu mbi median. E një problem kaq i madh. Besoj se e mendoni që është problem një vjeçar. Ai sa ju duhet ju për zgjedhje. Vendosni një komision ad hoc, pa e diskutuar me opozitën, pa e dakordsuar me opozitën, pa e konsultuar me median, pa e konsultuar me shoqërinë civile, pa e konsultuar me organizatat që merren me mbrojtjen e gazetarëve, vetëm me antarësinë tuaj dhe vini këtu dhe e sillni me urgjencë thua ti se është një problem akut që doli sot dhe Shqipëria shumë e riskuar. Ndërkohë që në raportin e Freedom House nuk ishte fare ky një nga problemet që kishte media në Shqipëri. Po ti ishte ky problem akut i medias Shqipëri, pa tjetër që do ti ishte i referuar dhe në raportin e Freedom House, dhe do të thoshte influencat dhe ndikimet nga të huajt. Për kundrazi, tha ndikimet dhe influenca nga qeveria, subvencionet që marin mediat nga qeveria, bizneset që janë të lidhura me qeverin. Këtë tha Freedom House. Këtë doni të adresoni ju. Ju doni që ato pak media, ato portale, ato media online që ju sot nuk i monitoroni dot, ti kapni ti monitoroni në mjetë këti komisioni, me dhe me ky komision do të zgjidhi një problem fakt global me një zgjidhje që nuk është fare globale dhe perëndimore. Ky parlament nuk mundet sot që të ndërtoj një komision me funksion zgjedhjet e vitit 2025. Një komision me funksion kontrollimin e informacionit për zgjedhjet e vitit 2025. Një komision me funksion propagandën gati, kasetat e gatshme për vitin 2025. Që në fakt, kjo ishte një nga problemet që thoshte Freedom House. Se si gazetarët që bëjnë pyetje kritike ndaj kryeministrit ndalohen të marrin pjesë në konferencat e radhës kryeministrit. Se si çohen kaseta gati dhe çohen linqet we transfer gati me kronikat që duhet transmetohen mediat. Dhe për këtë nuk shqetësohemi, për këtë nuk ngrihemi as mbi palët, as së gjithë palët. Por doni të ngrini një komision i cili në fakt bën vetëm përgjimin e medias vetëm me një qëllim, për ta kontrolluar atë. Nuk është ngritur asnjëherë, as në udhëzimet e Bashkimit Evropian, as në metodat që ka Bashkimi Evropian, se si të ngrihet një komision i njëanshëm që të kontrolloj mediat. Dhe po të ishte kjo metode mirë, patjetër do ta kishte bërë Gjermania, Franca, vendet e Bashkimit Evropian, do kishin ngrit gjithë ndaj komision me deputet, që këta tani të zgjidhin gjithë influencën e huaj, se si do t'i vërtetoni ju, unë nuk e di, se si do t'i vërtetoni ju nga çfarë lajme zhvin dhe kush i mbështet. Në 100 lajme të publikuara gjatë javës së fundit në portale, vetëm 2 lajme lidheshin me politikën e jashme dhe me influencë të mundshme të jashme. Kur asnjëra në fakt nuk dukej që ishte kundër linjës shqiptare, pro-amerikane dhe pro-europiane. Pra, nuk ka një shqetësim real kaq të akut, sa ju të merrni një vendimarje kaq akute, me një afat, një vjeçar, pa konsensus dhe pa konsultime. Ka vetëm një gjë që e justifikon. Zgjedhjet e vitit 2025. Antishpifja 2 do të miratohet sot. Atë që ja ndaloi Bashkimi Evropian për ta miratuar si ligj, ju sot do ta sillni si komision parlamentar. Ju ftoj të mos e votoni dhe të tërhiqeni nga kjo nismë e turpshme. Faleminderit. Fjala për zonjën Lutur Açka është deputante e fundit në. Tu.
Faleminderit. Po, dëgjoj. Sigurisht pika është për autobuzët e për ca rregullime të kësaj natyre, shumë mirë. Çështja është kemi kaq shumë probleme me autobuzët, në fakt, por unë do t'i kaloj shpejt e shpejt se kam shqetësimin diku tjetër ku kemi mbet pa tekst pasi nuk na keni futur dot në pikë për të diskutuar. Çështja e komisionit posaçëm, cili nuk e sollet në formën e projekt ligji siç bëni gjithmonë, po sollet në formën e projekt vendimi pikërisht që të shmangim debatet në parlament. Çështjen e autobusëve, dihet odiseja e aboneve, rritja e çmimeve, ajri kondicionuar që nuk punojnë, shpejtësia e tmerrshme e shoferëve nëpër qytete, por gjithaj shpjegon vetëm një fakt, ngulfatje që ka ndodhur qyteteve shqiptar dhe këtu fillon e mbaron në fakt diskutimi për autobuzet e famshëm, qofshin këto edhe green. Zonja kryetare, unë duhet para se të kaloj tek çështja e komisionit posaçëm që keni sjell sot për të kaluar, duhet ndalem në dy pika kanë lidhur me një, po them, që unë i quaj puç parlamentar që ka ndodhur në dy herët e fundit, herën e kaluar dhe këtë ditën e sotme, cilat janë konsumuar për jush, dhe si kryetare e parlamentit, sigurisht keni përgjegjësi, qoftë dhe kushtetuese, por të tilla korruptime çojnë edhe në çështje penale. Çështja puçi i parë parlamentar është konsumuar javën e kaluar me amnistin. U personalisht e kam thënë publikisht, kam qenë pro. Por nuk kam qenë pro dhe nuk i kam votuar ato nene të cilët minojnë reformën. Reformën e drejtësisë, për cilën keni votuar po në këtë parlament, plot 140 deputet. Si është mundur të njëjtët deputet që kanë votuar reformën zgjedhore, të njëjtët deputet votojnë minimin e reformës zgjedhore me të gjitha format e mundshme ju përpoqët të justifikoni javën e kaluar. Kjo është nën përgjegjësinë tuaj personale. Dhe puçi i dytë parlamentar keni konsumuar sot, zonja kryetare, të cilin nga që unë nuk dua të quhet si çështje personale, nuk më interesojnë fare as poste, as gjëra, për muaj të tërë kam pritur një përgjigje që të më shihni në sy dhe të më ktheheni një përgjigje, pasi vetë, pa lejen time, keni nxjerr këtu emrin tim në shesh në parlament, duke më cilësuar kryetare e grupit parlamentar. Nuk i kam vare, fare problem këtë gjë, por do doja në respekt të paktën tim personal si deputete, do më kishit ftuar dhe të më kishit parë në sy dhe të më kishit dhënë një përgjigje qoftë edhe njerëzore. Megjithatë, kjo nuk është shërbënësishme, do t'ju keni kaluar një pikë tjetër që ka të bëjë me korrigjimin e përbërjes e grupit parlamentar, që sigurisht del jashtë domenit të asaj që ju keni përgjegjësi në këtë parlament, dhe është jashtë platformës dhe parimeve politike të Partisë Demokratike. Kështu që zonja kryetare, bëni një gest normal, ligjor, që të mos keni asnjë lloj breje ndërgjigje pas edhe një përgjegjësi, qoftë kushtetuese nesër pas nesër, do dokument nga sot e tutje që kanë bëjnë me Partinë Demokratike, duhet i kërkoni me vul. Bëni një gjë korrekte. Thjesht kërkojni me vul, s'ka rëndësi kush ka drejt. Nuk jam unë ajo që vendos se kush ka ose s'ka të drejt. Dhe nuk është kjo ajo që dua të them. Po thjesht bëni detyrimin tuaj kushtetues. Të kaloj tani tek çështja tjetër, po aq e rëndësishme, që sollet me një nxitim të pakuptueshëm. E nuk e kaluat në formë ligji për të shmangni debatin publik, dhe që ka lidhje me shqetësimin e disa organizatave të medias, të cilat në ndërkohë, ka momenti pak ditë më parë që keni sjell ju në parlament për diskutim në konferencën e kryetarëve deri sot, janë bërë disa. Por nuk jam këtu të sjell ankesën e tyre, ata do të marrin format e tyre të përgjegjësisë dhe do të sjellin angazhimin e tyre në këtë fushat. Unë dua të nisem në disa pika, të cilat një pjesë të cilave kam diskutuar edhe në komisionin, në konferencën e kryetarëve, dhe shikoj me dyshim të madh ngritjen e këtij komisioni.
E shikoj me dyshim nga disa çështje që ngrihen gjatë diskutimit. Nuk e vë në dyshim fare që në Shqipërinë tonë ku hyn kuçe maç, ku hyn droga e ku është mbret krimi, sigurisht ka dhe informacion i cili është i papushtatshëm për shikuesit, për dëgjuesit, për lexuesit, për shqiptarin e thjesht. As nuk e vë në dyshim fare që këtu ka ndikime të huaja. As nuk e vë në dyshim fare që ne do të jemi në një val, sigurisht me Europën në çështjen e dezinformimit. Por, zonja kryetare, ka disa pika të errëta për të cilat ne kishim nevojë dhe madje kërkuam në konferencën e kryetarëve që të kishim kohë të mjaftueshme që të mund ta sillnim nisur nga përvoja të tjera një draft që do të ishte i pranueshëm nga të gjitha palët. Po i marrë me rallë çështje për të cilat nuk bie dakord me gjithë ambalazhin e bukur, objektin e gjerë e të gjatë që ju sillni në lesh kresën tuaj. Çështja e parë, siç u thash, është vonesa 4 vjeçare nga vendimi i 18 qeshorit 2020 i Bashkimit Evropian. Se 4 vjet kur keni qenë po ju në pushtet. Ju e justifikoni e përligjni me një shkresë që ka ardhur nga ministri i jashtëm zoti Igli Hasani ditët e fundit më një herë, kur ai sigurisht i referohet këtij vendimi. Për të cilin ai nuk ka patur njoftim, ka patur njoftim të vonuar. Pra do thot, ose nuk ka punuar para rendësia e ti, ose ju keni kërkuar me nxitim një shkresë që të justifikoni këtë që po bëni sot. Çështja tjetër ka të bëjë me një gjë shumë të thukët. Ne jemi në nisje të një viti zgjedhor dhe nga shumë aktorë mediatik, nga njerëz thjeshtë dhe qytetarë, kjo shihet si një kërcënim që i bëhet medias pikërisht në një vit zgjedhor. Edhe rubineti i fundit i ujit të pastër i atyre pak gazetarëve me integritet, të cilët arrin të thonë fjalën e lirë me gjithë kontrollin e plot që i keni bërë ju medias, e cila shet këdo të shesë për opozitë, e cila shet që i pëlqen e ka dezinformuar në fakt shqiptarët e thjeshtë. Një çështje tjetër ka të bëjë me objektin, zonja kryetare, e këtij komisioni i cili është i paqartë në kërkesën. Do të ishte nevojshme një raport më i gjerë që parlamenti dhe deputetët edhe komisionet përkatëse të njihen me momentet kur në fakt është bërë, ka ndodhur dezinformimi, me gjëra konkrete pasi unë jam dëshmitare në 3 vitet e fundit nuk kam asnjë referencë në ndonjë ditë për çështje dezinformimi, madje parti për të paraprirë kësaj. Ne kemi kërkuar dhe madje kemi kaluar, ka qenë pjesë e një debati të gjerë në Komisionin e Medias dhe Komisionin që unë drejtoj, rregullimet e mundshme në lidhje me dezinformimin dhe i kemi kaluar në vitin në nëntor të vitit 2023. Atëherë çfarë nevoje ka të mbi vendoseni Komisionit të Medias që gjaja e bën këtë gjë? Dhe komision dhe ama se cila e ka në detyrë ta bëj këtë gjë në bazë të rregullimeve të fundit. Aq më shumë kur janë çështje që këndbajnë me Komisionin e Sigurisë, i cili duhet ta bëj detyrën dhe nuk ka pasur asnjë lloj referencë, paktën në raportin tuaj nuk paraqitet asnjë e tillë. Aq më shumë. Ju mbi vendosni a ka çeduar puna e këtyre komisioneve? Ju nxitoni për një komision tjetër të ri, apo thjesht po bëni një qok, një politikli korrekt për që ka më shumë nuanca hipokrizie ndaj partnerëve të ndërkombëtar? Ndoshta. Një çështje tjetër që ka të bëjë është nuk ka raportin tuaj të shkurtur, minimalist, nuk ka asnjë referencë të caktuar nga vendet rajonit, nga vendet europiane të komisioneve të përkatëse. Nuk ka asnjë diskutim ose një marrëveshje me partnerët tanë ndërkombëtar kur e si e qysh e këshillimin e tyre personal në raport me këtë çështje. Afati i komisionit edhe mbylla, pa e mbyllse, di që është një diskutim i gjatë,
A fati komisionit, zonja kryetare, le shumë për të dëshiruar një vit, plot një vit me vitin zgjedhor që na pret. Këtu përvojat për komisione kanë qenë shumë të shëmtuara. Dështoi komisioni reformës zgjedhore, e zgjatëm dhe nuk dëshëm ta zgjasnim pikërisht për këtë gjë. Dhe vjen një komision i cili ka plot një vit kohë për të punuar. Komisioni e reformës territoriale e dështuat, ishte 3 muaj, e dështuat enkas, dhe tani u bë e dyta. Kush na garanton që edhe ky komision, zonja kryetare, nuk do t'jetë i dështuar? Dhe që ta mbyll me një shprehje të Nietzsche-s që thotë, absolutja është patologji, dhe ky komision për mua është thjesht një patologji në vazhdim të akaparimit të plot të jetës shqiptare. Dhe që do të bëhet me dezinformimin, e përgjigjen e kanë dhënë shqiptarët e thjesht, të cilët kur i thua Rusi, as duan të dëgjojnë kthen kokën, kur i thua Kin, nuk duan të dëgjojnë, që janë plotësisht pro-europian, pro-amerikan, dhe ata në fakt janë dëshmitarët e thjesht, dhe janë komisioni më i vërtet, shqiptar, parlamentar, në kohë. Faleminderit. U mbyllet çështja e rendit të ditës. Kalojmë tek projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e Bashkimit Evropian, programin e tregut për bashkët për periudhën 2021-2027. Datora do të prezantoj ekonomit fjala për Faleminderit zonja kryetare, të nderuar kolegë deputet. Pa kur e diskutuam në Komisionin për Ekonominë dhe Financën këtë projekt ligj, ne gjithë deputetët e votuam pro, ishim gjithë dakord me palën që erdhi përfaqësoi këtë projekt ligj nga Këshilli i Ministrave, Ministrinë e Ekonomisë, Inovacionit dhe Kulturës. Filluam disa pyetje dhe përgjigje për të kuptuar edhe më shumë se si funksiononte kjo marrëveshje që po ratifikojmë sot. Pak marrëveshja vjen në kuadrin e një programi të ri që Bashkimi Evropian ka hapur për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe marrëveshja ka të bëjë me programin e tregut për bashkët për periudhën 2021-2027. Ky është një program i ri që Bashkimi Evropian fillon për vendet e Ballkanit Perëndimor, i nisur dhe iniciuar nga situata e tregut të vendeve të Ballkanit, të tregut të brendshëm, por edhe nga mënyra se si tregu i Ballkanit do të aderonte në tregun e përbashkët evropian. Dhe për këtë arsye ka shumë nevojë, sidomos mbas periudhës së Covidit, që sipërmarrjet e këtyre vendeve të kenë një rritje të konkurrueshmërisë, të kenë një rritje të internacionalizimit dhe të bëhen të afta për të përdorur të njëjtat standarde që tregu i përbashkët evropian kërkon për këto biznese kur ato operojnë në territorin e Bashkimit Evropian. Marrëveshja vet ka një sasi parash që vjen në dispozicion për vendet e bashkimit, për vendet e Ballkanit Perëndimor në masën 4.2 miliard euro për periudhën 2021-2027 dhe vendi ton për këtë periudhë i takon 1.983 miliard euro, nga të cilat një pjesë e jep Bashkimi Evropian në formë granti dhe një pjesë që është 487 milion gati 488 milion euro i vë Shqipëria vet buxheti i shtetit për një periudhë 7 vjeçare. Pyetja e parë që zhvilluam ishte, a e kemi parashikuar ne këtë shumë në buxhetin e vitit 2020-ave të bizneset që operojnë në territorit e vendeve të Ballkanit Perëndimor, të nxisë aksesin në tregjet perëndimore, pra të rrisë internacionalizimin e këtyre kompanive, të rrisë aftësitë sipërmarrjes, të rrisë mjedisin e brendshëm të favorshëm për të kryer biznes në vendet tona, dhe gjithashtu të modernizoj dhe më tej industrinë, duke kontribuar vetëm në industri, por edhe në turizëm, edhe në bujqësi dhe mututje. Njëra nga pyetjet që ne zhvilluam në fakt në dëgjesën që bëm me ministrin, ishte si do jetë forma e monitorimit dhe eficientës e këtyre parave. Dhe në fakt marrëveshja e ka parashikuar këtë, marrëveshja shoqërohet me dy shtojsa. Shtojsa e dytë është pikërisht shtojsa që ka të bëjë me mënyrën si do monitorohen paratë që Bashkimi Evropian jep për çdo vend të Ballkanit Perëndimor dhe çfarë përgjegjësie marrin vendet që japin këto para për sipërmarrjen apo për shoqatat e biznesit. Dhe shtojsa e dytë, dhe shtojca e parë, më falni, shtojca e cila tregon në mënyrë shumë të detajuar se si kosto e një vendi, jo vetëm e Shqipërisë, po e çdo vendi në Ballkanin Perëndimor,
delegohet drejt të buxhetit që ka projekti. Dhe në fakt, kosto që delegohet ndahet në dy mundësi. Një mundësi është tarifa financiare fikse, e cila duhet pagohet në çdo fillim maji nga vendet pjesëmarrëse në këtë projekt, dhe e dyta është kosto operacionale që ka të bëjë pikërisht me mënyrën dhe me eficiencën e përdorimit të fondeve. Sa më të mira të jenë arritjet e sipërmarrjes apo të shoqatave të biznesit që marrin pjesë në këtë program, aq më shumë do të jetë edhe pjesa që do përfitojë Shqipëria nga buxheti që është vënë në dispozicion. Në kështu mbasi verifikuam edhe këtë çështje dhe duke parë nevojën që ka gjithë sidomos pillëri i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në Shqipëri për tu internacionalizuar, ne në komision e votuam me votat pro të gjithë antarëve të komisionit këtë projekt të ligj për ratifikimin e marrëveshjes, e cila vinte në përputhje me kushtetutën, në përputhje me ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare dhe në përputhje me rregulloren e kuvendit. Që kështu unë i ftoj kolegët deputet të votojnë pro ratifikimit të kësaj marrëveshje. Faleminderit. Faleminderit. Hapim diskutimet. Fjala për zonjën Njorita Tabaku. Po. Zonja kryetare, u bën fakt e disata seancë që ne shqyrtojmë projekt ligji në shkelje flagrante të detyrimeve që rrjedhin nga rregulloria e kuvendit. Pari deputetët përpara si u të hapni diskutimet mbi projekt ligjin kanë të drejtë të drejtojnë pyetje ministrit përgjegjës të kësaj marrëveshje. A mund ta dimi lutem ku është ministri që ne të kemi mundësi të drejtojmë pyetje dhe e dyta në seancë plenare, thot rregulloria, në 73 i rregullores, projekt ligji shqyrtohet në praninë e ministrit kundër firmues në këshillin e ministrave. Tani u bë i disati ligj që ministrat nuk janë prezent në seancë. Nëse ministrat nuk janë prezent në seancë, seanca plenare nuk ka asnjë detyrim të shqyrtoj projekt ligjin. Jeni duke cënuar procedurën parlamentare të shqyrtimit të projekt ligjeve, duke na hequr mundësin që ne të drejtojmë pyetje për ministrin kundër firmues. Zonja Milva është relatore e komisionit. Nuk përgjigjet këtu në emër të këshillit ministrave, është deputete. Që kështu ju lutem të ndërpritet shqyrtimi i kësaj pike, të respektohet procedurat, vi ministri që të kemi mundësi ti drejtojmë pyetje dhe sigurisht sa herë të ketë diskutime, kemi mundësi të marrim vlerësimin e ministrit që na ka sjellë një ligj për votim. Ne nuk kemi zyrë poste ku ministrat fusin nga i ligji aty dhe ne i shqyrtojmë. Qofse ju nuk keni respekt për veten, ne kemi respekt për veten, edhe për detyrën që na ka ngarkuar qytetarët. E kuptova, zotë. Se ju i keni ministrat mbi deputetët, nuk funksionon kështu. Jo. Ministrat janë atje për të dhënë llogari. Patjetër, dhe ministrat kanë qenë prezent. Jo, ministrat nuk janë prezent. Kurdër, sot ministri nuk është prezent sepse është në një vizitë zyrtare jashtë vendit. Atëherë ta shtym shqyrtimin në një moment. Jo, ne do vazhdojmë me shqyrtimin. Jo, po kam pyetje. Si, un kam pyetje zonjën për ministrin, si do ta vazhdosh? Kam pyetje, kam drejt me rregullore. Ke ministrat këtu mund të. Kush ministra? Ulan Balla do të përgjigjet. Kjo është për sigurinë dhe rendin, as për policinë. Mos i ngulni këmbë. Po do i bëj pyetje ministrit zonjë. Si pases? Mund t'i bëni pyetje dhe do të i merrni përgjigje. Po jo, më zonjë, nuk kalon dot në diskutime pa bërë pyetje, thot rregulloria. Zonja Jorida Tabaku ka fjalën më pas se Tilda Gjonaj dhe Flamur Noka. Hajde. Hajde. Po. Zonja kryetare, unë duaj që të diskutoj për këtë pikë, sepse siç e tha zonja ekonomi, ky është miratuar me dakordsi në komisionet parlamentare. Po të pak të ministrja e shtetit, nëse ministri i ekonomisë, se nuk e mbaj mend emrin, Mekit, nuk është këtu, ministrja e shtetit duhet vi si përfaqësuese për qeverinë ndaj parlamentit. Kolegët që kanë pyetje duhet t'i ezaurojnë pyetjet që miratimi i nismave të jetë korrekt. Sepse ka ndodhur në këtë seancë kur mos zbatimi rregullores kuvendit na e ka kthyer pas procedurën parlamentare. Kështu që besoj që është normale që të kërkojmë që debati parlamentar të bëhet sipas rregullores, po kërkojmë pikërisht atë që ju insistoni gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit. Ministra do të vi këtu, fillojmë me diskutimet.
Mirë, s'ka nevoj, s'ka nevoj me këto lloj. Jo, t'lutem. Po, zoti Majko. Unë e mora fjallën për procedur, realisht, nga përmën për procedurjale, ajo që ngre përfajsusi i opozitës, është e drejtë. Por besoj që më mirë kuptojnë kur them që bëhet fjalë për një marrëveshje me Bashkimin Evropian. Nuk bëhet fjalë për një marrëveshje me Federatën Ruse, që ju mund të keni pyetje shumë sensitive. Marrëveshjet me Bashkimin Evropian janë përgjithsisht karakterit standard dhe janë në funksion procesit të integrimit. Unë besoj që ju do e keni mirë kuptimin dhe zemërgjërsin për të na lejuar të vazhdojmë përpara me sa. Faleminderit. I nderuar koleg, po të ishte marrëveshje me Federatën Ruse, do ju lenim ju t'i bëni pyetjet, se ju keni traditë dhe marrëdhënie të kahershme me Federatën Ruse, buroni nga Partia Motër e Federatës Ruse. Eksaktësisht pse ka të bëjë me Bashkimin Evropian, ne kemi pyetje, duam dim çështjet caktuara që trajton marrëveshja dhe këtu do duhet të jetë ministri, nëse ministri është në një vizit zyrtare, kjo çështje shqyrtohet të anësën tjetër. Ka një procedur parlamentare, për pare se të hapet diskutimi, ka pyetje për ministrin kundër firmues. Dhe shqyrtimi i projektligjit bëhet vetëm në prezencë ministrit kundër firmues. Nëse është vizit zyrtare, e mirë kuptojmë e shtymë për ministren herës tjetër. Kemi ministren marrëdhënit me parlamentin. Zonja Tabaku, fjala për ju. Për para se të filloj diskutimin, një pyetje për ministren. Zonja Spiropali, si pjesë e aneksit të projekt ligjit, parashikohet një kohësisht edhe një skedul pagesash, i cili fillon me 0.5% në vitin 2021 dhe vazhdon për të pak të në 6 vite rite deri në 4.5%. Ju lutem, a janë marrë masat për këtë dhe sa shkon mesatarish pagesa jetore? Unë kuptoj që zonjën Tabaku e ka marrë malli për ne dhe e ka marrë malli edhe për zhvillimin normal të seancave plenare, por ja ku jemi e dashur Tabaku dhe besoj se të gjithë çështjen që ministri sigurisht nuk e shpjegon dot këtu as për gjithë pyetjet tuaj, se është një takim zyrtar në Francë me kryeministrin, ju e dëgjuat edhe përgjigjet shteruese të zonjës ekonomi, ashtu siç keni qenë besoj edhe në komisione kur të gjitha përgjigjet i keni marrë, dhe nëse doni keni pyetje më të detajuara, besoj do ju kthejmë përgjigje edhe duke pyetur relatorët edhe ministrin përgjegjës dhe mund t'ua vëmë në dispozicion. Nuk besoj se pyetja juaj shtyhet nga kurioziteti i tepërt, sepse nëse do kishit besoj, jo ju personalisht, po të gjithë si grup, minimalisht besoj respektin për të dëgjuar deputet të shumicës, si që ishte rasti Zonjës Gjaçka, ashtu edhe ministrat të kësaj qeverie kur flasin, minimalisht nuk do të ngrieshit në këmbë nga vendi, nuk do t'i denigronit, nuk do t'i fyenit, nuk do shpifnit, por do prisnit Zonja Tabaku, po do prisnit me shumë durim dhe me shumë qetësi që të japin shpjegime për cilat ju vijimësisht keni kërkuar prej tyre shpjegime publike. Dhe unë mendoj dhe do ishte shumë e udhës që ju personalisht, deputetët e tjerë, Zoti Bardhi dhe të gjithë ata që nxituan më parë të hedhin gurë ndaj deputetes Gjaçka, ashtu siç vijimësisht kanë bërë me muaj e muaj të tërë pa u ndalur, të kenë mundësinë e një reflektimi, jo vetëm për t'i dhënë shans deputetes për t'u përgjigjur, po për t'na dhënë ne të gjithë respektin që duhet t'i japim njëri tjetrit në këtë seancë. Sa i takon projekt ligjit aktual, mund të diskutojmë, jeni regjistruar të gjithë, e ata bëjmë debatin edhe të flasim, merrni siç keni marr pas një rezervë nga mëngjesi darkë përgjigjet për nga faturat e deri te nenet e projekt ligjit, po ju lutem, mos pretendoni që këtu ka munguar vëmendja jonë, sepse vëmendja jonë dhe vëmendja ime personalisht, zonja Tabaku nuk ka munguar asnjëherë për fjalët tuaja me shumë vlerë. Faleminderit. Po, zoti Spau.
Zonja kryetare, unë nuk e kuptoj këtë harbutri e këtë paftytyrësi. Edhe thyhet rregulloria. Po çan këto fjalë që hapur fare. Po çfarë të them? Po ç'përdor këto fjalë? Edhe thyhet rregulloria, është i qartë. Edhe na jepni këshilla. Nëse ministri është në Francë, vjen zëvendës ministri. Jo, nuk. Jo, vjen zëvendës ministri, siç ka ardhur edhe herë tjera për ta mbrojtur. Jo. Atëre të rigjeni. Relatorja, atëre, atëre të rigjeni. Të rigjeni. Lëreni për javën tjetër. Nuk është vendi për të bërë politikë me këtë projekt ligj, që është projekt ligji integrimit. Po zoti Bardhi. E para, asgjë më shumë se sa kaq. Dhe sigurisht është gjykata kushtetuese nuk kontrollohet nga opozita. Ju jeni mburrur, ne gjithë jemi mburrur me reformën drejtësi. Sot i nështrojmi vendimit të gjykatës kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese thot që nuk ka papajtueshmëri mandatin, ne nuk e nxjerrim dot nga kuvendi. Por, i mohohet mundësia, siç kushtetuta e detyron, që për këtë çështje të shprehet gjykata kushtetuese, kjo e nderuar zonja ministre, është sulm i hapur ndaj reformës drejtësi, sulm i hapur ndaj drejtësisë, sulm i hapur ndaj gjykatës kushtetuese dhe vendimeve të detyrueshme të gjykatës kushtetuese. Për të kaluar tani tek çështja, ajo që tha zoti Spau, në fakt lejohet nga rregulloria zonja kryetare, ku nuk është ministri me autorizim, sot rregulloria të sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave mund vinë një përfaqësues i ministrisë, sepse kolegja bëri një pyetje, nuk mori dot përgjigje nga ministra e shtetit me drejtë se nuk e mbulon të fush. Edhe un kam një pyetje, kemi parë që fondet Bashkimit Evropian janë abuzuar në të shkuarën. Fjala vjen fondet e programit i partit në bujësi, ka rezultuar si pas një hetimit brëndshëm të Bashkimit Evropian, që janë abuzuar dhe janë vjedhur nga zyrtarë të shtetit duke shkuar për tej objektivit për cilën ishin vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian. Edhe në këtë rast to janë fonde të Bashkimit Evropian, fonde të taksa paguzve, dhe ne do donim të dinim garancit mbi se si do të menaxhohen fondet për katse dhe çfarë masash paraprake apo cilat do të jenë masat që do të marrë qeveria apo strukturat përgjegjëse për zbatimin e kësaj marrëveshje, që mos na ndolli që siç na ndolli me fondet e partit, vënë që të shkonin si ndim për bujqit, shkuan për të ndërtuar vila njerëz afër pushtetit. Këtë pyetje do duhet i përgjigjet ministri përgjegjës, prandaj rregulloja lejon seancën e pyetjeve, është vizitë zyrtare ose të vijë një zyrtar tjetër i ministrisë siç rregulloria e ka të qartë, nënpunës i autorizuar me shkrim nga sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave ose të shtyhet diskutimi për herën tjetër. Pa diskutim që ne do ta votojmë pro marrëveshjen, po kemi të drejtën tonë për të ngritur shqetësime, për të ngritur pyetje, që t'jemi të sigurt për votën pro që do t'japin. Se ne nuk mund t'japim vot pro, që fondet që kjo marrëveshje i sjell për bizneset, na shkojnë për ndërtu vilat. I mbani mend apo fondet i partit, shkojnë për ndërtu disa zyrtar, apo ish zyrtar të afër të kësaj qeverie, për ndërtu vilat e tyre. Tani, në qofse dhe kjo marrëveshje, dhe këto parat taksa paguzve europian, do të shfrytëzohen në të njëjtën mënyrë, pa diskutim që ne do të votojmë kundër. Prandaj duhet dim mekanizmat, garancit, që nuk do të abuzohet me fondet e Bashkimit Evropian. Se kuptoj pse ngrej dorën ti Elisa sa herë unë përmend fonde, nuk e kuptoj. Po sta kërkova aty, ja kërkoj ministrit, i po të kishte sqarim, i kisha dhënë përgjigje koleges. Nuk ke sqarim, keni marrë përsipër, gjithë bashkë mbroni Olta Gjatshkën. Rini aty, se halli juaj është Olta Gjatshka dhe ata që kanë probleme me drejtësinë. Halli jonë është interesi i qytetarëve dhe paratë që duhet shkojnë në mbështetje të biznesit, mos abuzohen dhe mos vidhen. Pra na duhet ministri apo një përfaqësues i Ministrisë së Ekonomisë, që dhe zoti Pandi kur ta votoi, të jetë i sigurt që me votën e tij nuk do shkojnë lekët e xhepat e zyrtarëve, por do shkojnë në ndihmë të biznesit. Ky është shqetësimi jon, prandaj na duhet ministri. Zonja Spiropali. Orën të replikoj me ju se do ishte e vështirë të merresha me gjithë listën e kapërcimeve nga njëra dekte tjetra për çështjet nga Ulta Gjatshka te AZBR-ja e tjerë, nuk
është qëllimi i kësaj replike, por është për të thënë që nëse doni që ta shtyni këtë diskutim, ne nuk e kemi asfare problem, që ta bëjmë debatin javën tjetër për këtë çështje, ashtu siç do donim që siç e kaluat në komision me konsensus të marrveshje, sepse është kaluar me konsensus pas një vot kundër. Unë besoj se ju keni mundësi që t'i konsumoni të gjitha pyetjet, të gjitha dilemat, të gjitha çështjet në komision parlamentar dhe besoj se ku nuk ka asnjë vot kundër këtu nuk ka arsye për të diskutuar në parlament, por përderisa ju po e ngrini këtë si çështje, e kjo çështje nuk është, ne jemi gjithsesi të gatshëm që ta shtym për javën tjetër. Por ministri i ekonomisë të jetë këtu, edhe pse në dispozicion keni relacionet, në dispozicion keni buxhetet, në komisione keni kaluar, e keni votuar me konsensus, nuk keni dhënë asnjë vot kundër, por gjithsesi jemi të gatshëm që ta shtym për javën tjetër kur ministri i ekonomisë të jetë prezent. S'ka asnjë problem për ne. Sa i takon çështjes që do diskutojmë në kuvend më vonë me raportin e këshillit të imuniteteve dhe të mandateve, ne nuk kemi mundur ende ta bëjmë këtë diskutim, pra as të shprezentuar raporti dhe ju keni nxjerr pretencat e keni nxjerr gjykimet. Dhe po ju them që kjo nuk është një çështje e mandatit Tolta Gjaçkës, do ishte njësoj sikur diskutoi juaj, i zonjës Tabaku, i zotit Majko, i zonjës Spiropali dhe për këdo tjetër, kjo është një çështje e kompetencave të kuvendit dhe detyrës kuvendit. Se sa i takon dëgjesave në gjykatën kushtetuese, ka qenë 10 orë Olta Gjaçka në gjykatë për të dëgjuar. Faleminderit. Zoti Majko, po. Unë marrë fjallën vetëm për ta përkraun parim atë që propozoi Ministria Shtetit Spiro Pali, por dëshiroj të nënvizoj një gjë kolegë të opozitës. Kjo është i marrëveshje me Bashkimin Evropian. Dhe nuk ju nderon fakti që kërkoni të shtyhet, vetëm se keni ca pyetje të cilat nuk i keni bërë në komision, dhe që nuk janë realisht edhe pyetje që kanë bënë me qëllimin, se po marrë pyetjen që bëri Zoti Bardhi, për çështjen e financimit të IPARD-it. Marrveshja e IPARD-it është marrveshje që ka të bëjë me fushën e bujqësisë, tu po diskutojmë diçka krejtësisht tjetër. Po diskutojmë një marrveshje standard të Republikës Shqipërisë me Bashkimin Evropian për tregun e përbashkët. Tani unë e kuptoj, këtu ka një keqkuptim për mënyrën se si e bëni opozitën. Të fyesh nuk është opozitë. Është rrugaçëri. Të ju lutem, ka mundësi? Dhe të bësh hapasapi të diskutosh gjarje procedurale, si ku këtu po bëhet nami, për një histori që ka të bëjë thjesht me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nuk ju nderon. Megjithatë, është në tagrin tuaj. Tani mos ta bëjmë debat, çështjen jo. Po si të kthej përgjigje? Pandi të ktheu përgjigje ti, tash i prap përgjigje Pandi. Faleminderit, zonja kryetare, s'pari ne nuk kërkuam shtyrje, ne kërkuam të respektohet parlamenti. Ne kërkuam të respektohet parlamenti. Dhe, a ta mbaroj pak? Po, do duhet ishte shtyrë nëse ishte ministrit mos futeshe në rendite, këtë thashun. Por ajo që ne po kërkojmë, është që ky parlament të respektohet si parlamenti i Shqipërisë dhe si organi ku qeveria jep llogari, jo si institucioni që është noter i qeverisë. Nëse ju doni të silleni si noter qeverisë, kjo është e drejta juaj, bëjeni. Ajo që ne po themi është që ministrat të duhet jenë në seancë, është bërë tashmë një praktik që sa herë diskutojmë projektin, nuk është shqetësimi i parë që ne ngrem për këtë çështje. Ne në çdo seancë diskutojmë projektin, ministrat përgjegjës nuk janë prezent në diskutim. Dhe nuk e kanë me ne, nderuar kolegë. Ne s'na merr malli për t'i pa. Do duhet vinë për t'ju respektuar ju. Për të mos ju trajtuar ju si kartona që ata sjellin një letër me post, edhe ju ngreni kartonin jeshil me që ka arë një letër me post me adres nga këshili i ministrave. Si kundër të mos abuzohet, në asë një moment ne nuk thamë nuk e mbështesim, ne e mbështesim
marveshjen, por sigurisht kemi pyetje që duam t'ja drejtojmë ministrit që kanë bëjnë me garancit e që këto fonde do shkojnë realisht për në mbështetur biznesin. U kuptua, tani, u kuptua, Thelbi. U kuptua? Po. Qa kuptove, për shumë, duka? U kuptua, Thelbi, në kërkesën tuaj që duhet t'jetë ministri. Ministri është në një vizit zyrtare, nuk jeni dakord që ta zhvillojmë debatin me prezantimin e relatores, u dakordsua që duhet t'ashtymë për radhës tjetë. Dakord? Vazhdojmë e pikon tjetër trendit ditë. E po duhen numruar. Duhen numruar. Ok, atëre 5 minuta pushim. Po, po, zonja Tabaku. Nuk do ne të flisni, zonja Tabaku. Po, zoti Quçi, po. Zona kryetare, në emër të grupit parlamentar Partisë Socialiste, kërkoj 5 minuta pushim.